Përshëndetje Simon. Arrestohet biznesmeni Mir Bruli në Velipoj. Cila është arsyeja e arrestit të tij? Atëherë, ashtu si edhe në të gjithë Shqipërinë, forcat rreneja me urdhër të SPAK, pra kanë ekzekutuar vendimet ekzekutimit të urdhër arresteve. Një ndër këto urdhër arresteve është ka qenë edhe ndaj biznesmenit Mir Bruli, i cili njihet si biznesmen i në fushën e hotelerisë në zonën e Velipojës. Ai është arrestuar nga forcat rreneja. Nga ana tjetër, ai dyshohet për kryerjen e një sër dhe pjesëmarrjen në sër veprimtari kriminale. Megjithatë, sa i përket informacioneve, duke qenë se është një operacioni SPAK në drejtorinë e policisë së qarkut të Shkodrës, të cilët gjatë këtij operacioni kanë qenë thjesht vetëm në mbështetje të forcave rreneja, nuk kemi një informacion apo edhe nga prokuroria e Shkodrës. Nga ana tjetër, Mir Bruli mësohet se është edhe person i afërm me biznesmenin Plum Gjoka, i cili është arrestuar një vit më parë në kuadrë të operacionit Metamorfoza. Rreth një muaj më parë në kuadrë edhe të aksionit të IKMT-s për prishjen e objekteve paleje, objekti një bar restorant në zonën e plazhit të Velipojës, në zonën e Rerës, në afërsitë të zonës e Vilunit, e cila ishte në pronësi të Mir Brylit, është shembur nga IKMT-ja, nërko që ditën e sotme, ndaj ti është ekzekutuar edhe urdhë aresti. Akuzat të paktën sa kemi informacione janë për përfshirjen e tij në disa veprimtari kriminale, të cilat kanë ndarë në kuadrë të zbardhjes së përgjimeve të kryera nga aplikacionet Sky dhe Encrochat. Simon, të falenderoj shumë për të gjitha detajet në lidhje me arrestimin nga SPAK të biznesmenit Mir Bruli në Velipoj.